përshëndetje për gjithë nderuar shikues, zotë dhe bashkëpërgjatorëve të transmetimit të drejtë për drejtë në Vim, ju po ndiqni protestën e opozitës bashkuar, nisur që prej orës 9:30 të mëngjesit sotëm, paralelisht është edhe seanca plenare, her pas heri ju ndiqni pasazhe nga seanca, nga fjalimet që po mbahen aty, ka tentativat her pas hershme për të përplasur me policin, për të qarë kordonin, si kurse janë edhe në këto momente që ju po ndiqni live në transmetim të drejtë për drejtë në News 24. Ka përfunduar fjalën e tij zoti Basha, më herët edhe zonja Kryemadhi, tani duket se po zhvendosen nga sheshi përpara parlamentit, do të shohim se cili do të jetë itinerari që përzgjedh opozita. Herën e kaluar shkuan tek drejtoria e policisë së Tiranës, do të shohim se ku po shkohet tani, sepse janë organizimet e minutës fundit, sikurse pam zotin Basha teksa komunikonte me Kryemadhin dhe Gazmend Bardhin. Njësoj si që veprua edhe herën e kaluar në protestën teksa zhvilloi seanca plenare. Është tentuar pra të qahet disa herë kordoni policisë, janë hedhur sendet forta drejt policisë të muë se shashka duke shtyrë kordonin e policisëve për të hyrë në parlament. Opozita sot po zhvillon në protestën e saj ndoshta e shtata në numër bashkë edhe me dy protestat e mëdha, protestat kombëtare, ka nisur në orën 9:30 paralel pra me seancën plenare. Janë të shumë protestuesit që kanë qenë përpara parlamentit, ndërkohë shohim tani zhvendosjen e protestuesve. Udhëhiqen nga zoti Basha, nuk është komunikuar se ku do të vijohet, ku do të shkojnë. Por të gjithë të pranishmit, me sa duket po ndjekin, Bashën Kryemadhin, Nokën, Shehun, janë pra të vendosur në radhë parë, teksa janë në lëvizje, po kështu edhe kamerat tona janë në lëvizje në transmetim të drejtë për drejtë për të përcjell gjithçka po ndodh nga protesta e opozitës. Ndërkohë 13 marsi është protesta e madhe e caktuar për para kryeministrisë në orën 6. Ndërsa këto janë protesta sa herë që ka seancë plenar, një organizim i opozitës dhe qytetarëve në pak ditë pra për të realizuar këto protesta për para parlamentit. Kujtojmë se në seancën e sotme është i pranishëm edhe kryeministri Rama, nuk e ka marrë ende fjalën e tij në kuvend zoti Rama. Ka folur Tauland Balla pak minuta më parë, po kështu edhe ministri i Brendshëm zoti Lleshaj. Rreth 1300 forca policie kanë qenë dhe janë vlontien pra në terren. Ndryshe nga të tjera ka patur edhe efektive femra këtë herë, teksa formonin kordonin policor, po kështu grupe policësh janë ruajtjet e institucioneve përveç se tek parlamenti, pra përveç se tek godina e parlamentit. Ka patur policë kryesia e kuvendit, ka te Komisioni Qendrorisë Zgjedhjeve, po kështu edhe tek drejtoria e policisë së Tiranës, si formë gatishmërie kjo nëse vendoset njësoj si herën e kaluar për të zhvendosur atje. Në oborin e xhamisë së namaz gjas janë të dislokuara forcat e ndërhyrjes së shpejt, kanë qenë aty që për orët të para të mëngjesit pra. Kem të rukëtim që po ndjekin opozitarët. Janë larguar tashmë nga sheshi për para parlamentit. Ndërkohë që forcat e policisë vijojnë të qëndrojnë aty. Ka qenë vetë
ishte deputeti i Partisë Demokratike zoti Noka që ka ftuar qytetarët ta ndjekin bashkë me kryetarin e Partisë Demokratike zotin Basha, kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi. Sikurse theksova kanë mbajtur fjalën e tyre përpara protestuesve liderët e opozitës se fundit ka qenë Lëvizjen Basha. Këtu në këtë protest, si në çdo protest tjetër të opozitës, janë bashkuar hallet e panumërta të shqiptarëve, por sot do ju them se në këtë sheshje janë bashkuar dhe zgjidhjet dhe shpresat, thotë zoti Basha në fjalën e tij për të nesërmen që po vjen. Studentëve shqiptar, dritës syrit të çdo prindi, dritës syrit të demokracisë, duhet ju them se ai që ju mashtroi, ai që për buzë lëvizjen tuaj fisnike është tashmë i larguar. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar do i zgjidhin problemet. Kanë qenë këto zotimet e Lëvizjen Bashës në fjalën përpara protestuesve. Gjatë gjithë kohës ju vëreni që ka fjalë më konfidenciale. Pra, zoti Noka her pas here flet nga afër me Monika Kryemadhin, por kështu dhe me Lëvizjen Bashën. Ndoshta janë këto forma të organizimit, detajet, pra se si do të vijohet më tej. Ndiqen edhe nga ish deputetët të forcave përkatëse politike të opozitës. Lëvizjen Basha është shprehur se betejë do të vazhdojë, do të vijë me qëndresë, me protesta deri në rënien e kësaj qeverie, ndërsa Kryemadhi thotë se Rama tashmë është i ikur. Nuk konsiderohet më si kryeministri i shqiptarëve. Në këtë protestë si çdo protestë tjetër të opozitës, pra do të vijohet me qëndresën, do të vijohet me protesta të vazhdueshme, siç është edhe ajo që është lajmëruar për datën 13 prill në orën 6. Shikoni nga këndet të ndryshme, panet e drejtë për drejta nga lëvizja e protestuesve. Po shkohet tani afër bashkisë, pra po kalohet tek bashkia. Janë përplasur disa herë protestuesit me policinë, por nuk kanë ja kanë dalë pra që dëpërtojnë në pjesën tjetër të kordonit, në anën tjetër. Rreth 2 orë e gjysëm protest e zhvilluar tek parlamenti. Ka qenë vetë zoti Noka që i ka kërkuar protestuesit vazhdojnë marshimin, por në fakt pa thënë se ku. Thjesht po ndjekin liderët e Partisë Demokratike Lëvizje Socialiste për Integrim, partive të opozitës, pra. Janë hedhur sendet forta drejt policisë, dënuese, shashka, duke ushtyr kështu kordoni për të hyrë në parlament. Opozita ka parë lajmëruar protesta sa herë që do të ketë seancë plenare për të kërkuar dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama dhe një qeveri tranzitore që do të përgatisë vendin për zgjedhjet të parakoshme. Që nga data 16 shkurt që shënohet edhe protesta e parë kombëtare, pra në pranim e protestuesve nga të gjithë qytetet e Shqipërisë, opozita ka organizuar vetë 6 protesta përpara kryesisë dhe përpara parlamentit. Protesta e fundit ka qenë ajo e datës 21 mars. Është një situatë krize politike ku tashmë deputetët e opozitës kanë ndjekur mandatet e tyre, i kanë dorëzuar mandatet, ndërsa në parlament janë betuar një numër i deputetëve të rinj, pra në sallë të cilët kanë pranuar të marrin
mandatin e deputetit në listën vijuese të partive përkatëse, qoftë Partisë Demokratike ashtu edhe Lëvizje Socialiste për Integrim. Janë sheshin qendrorë tani protestuesit, është kaluar edhe bashkia e Tiranës, është pjesa e ministrive kjo. Do të shohim se ku do të shkohet, ndoshta mund të ketë një kalim për tek kryeministria, gjithsesi mbetet për tu parë. Ndërkohë në ligjet e drejtë për drejtë është Kledi Botli, kolegu që po ndjek nga afër protestën e opozitës.